del një personazh, pra unë jam sot i akuzuar për shkak se një personazh që quhet Fredi Alizoti ka dalë dhe ka thënë që unë kam dëgjuar që Saljani do na jep të 200.000 euro nëse bënim këtë etj etj, por nuk janë gjetur as para, nuk është gjetur, jo vetëm nuk janë gjetur para, po nuk është gjetur as si kontakti jemi me këtë person. Dhe në dëshminë e dhënë para gjykatës të tij, pyetur nga avokatët, ka thënë që s'e kanë takuar asnjëherë Saljanin. Ndërkohë që unë kam publikuar edhe sot përgjime të tjera ku drejtorët e policisë japin para. Dhe kanë gënyer duke thënë që ne nuk e njohim para prokurorit në deklarim, ndërkohë që dalin në përgjime duke e paguar Alfred Alizotin, një kontingent kriminal, njëri i dënuar me 7 vendime, ai duhet ordiner xhepash e familjes edhe me radhë, dhe merr para nga drejtorët e policisë për të bërë burg në këmbim të parave. E thot edhe aty që kur të përgjimet që publikova sot, pra edhe arrestimin e tij edhe burgosjen e tij e planifikonin duke thënë nesër kur të mithni ju prangat që të marr to prisni sa të marr edhe rrobat e kështu me radhë. Pra është një çështje kokë këmbë stisur. E stisur, ju thoni që sot unë bëra publike një provë, por nesër jepet vendimi zoti Saljani. Ju sapo e përmendë sot në konferencë për shtyp gjatë gjithë këtyre kohëve, jo vetëm ju, por edhe le të themi kolegët tuaj demokrat, një proces i stisur, dëshmitari i rrem, prokuroria keq përdoret. A keni menduar ndonjëherë të arratiseni sepse sapo thatë pak më parë që gjithë makineria shtetërore është vënë në funksion të kësaj çështje, pra që t'ju nxjerrë ju të fajshëm dhe të nxjerrë të pafajshëm vllain e deputetit socialist. Unë jam përballë, unë nuk i arratisem asnjë gjë, jo më të arratisem gjë që është e palishme. Unë jam përballë dhe do të jem përballë dhe do të jem nesër pas nesër edhe për shumë vite në vim. Këtu i gjithë diskutimi bëhet që si të kufizojnë apo të trembin zyrtarët e tjerë të Partisë Demokratike apo funksionarët e tjerë të lartë të Partisë Demokratike për të mos bërë denoncime. Për sa më përket mua, kjo është një vendimarrje, po themi, apo një proces i cili do nxjisë akoma më shumë. Nëse do të ketë një vendimarrje të padrejtë që nuk respekton as ligj, as kushtetut dhe as një element tjetër, do të më japë mundësinë më pas që jo vetëm të bëj vettingun për gjithë secilin, por edhe të kem më shumë kohë për të bërë dhe për të shkruar më shumë kallëzime penale ndaj çdo funksionari dhe për çdo abuzim që ndodh. Kohën që do ta shpenzoja nëse se merakun të mandati e kanë, nëse e mendojnë që kjo është një zgjidhje, çdo ditë unë do të jem në një funksion pasaj të ri në Partinë Demokratike dhe do të bëj denoncime të përjafshme duke kthyer në një rubrikë më vete këtë çështje. Mm-hmm. Pranoni, cilë është arsyeja që pranoni të ndëshkojni nga kjo prokurori e kapur, nga kjo prokurori e keq përdorur, sepse nëse jeni pafajshëm, do të shpalleni pafajshëm nesër zoti Saljani. Nuk ka diskutim që ju jeni të drejtën tuaj të mos e pranoni këtë vendim. Shikoj, nuk ka asnjë diskutim që nuk është puna e pranoj apo nuk e pranoj. Ne po themi jemi në kushtet e një autokracie ku gjithë sistemi është një farsë. Unë mund të zgjidhja dhe të mos shkoja fare në këtë proces, sepse është një proces qesherak nga fillimi deri në fund, por kam zgjedhur të përballem për të diskredituar jo vetëm funksionarët e ekzekutivit, por edhe funksionarët e drejtësisë, të cilët sot janë të shkarkuar që të gjithë që janë marrë me këtë çështje, edhe për shkak se e kanë ndjekur çështjet e tyre. Pra, një prej prokurorëve kishte komunikim me këtë Alizotin, e kam depozituar në komisionin e posaçëm të apelimit dhe shkarkuar, tre prokurorët e tjerë janë të shkarkuar po ashtu. Gjyqtari i çështjes, përveç se është i përfshirë në bandën e Lushnjës duke shpëtuar liçin edhe duke qenë me termat e tyre zar apo shërbëtor i Don Dollakut dhe Aldo Barës, do ta shihni në të ardhmen që është në përgjimet e Skajt duke favorizuar dhe duke komunikuar me persona për të shpëtuar nga procese gjyqësore persona me rekorde të tmerrshme kriminale. Janë në vendime gjyqësore të cilat nëse nuk bëhen publike do t'i bëj vetë publike, pra i disponoj. Po, ju thatë që do të përballeni dhe nuk ka rëndësi, do me thënë, vendimi, hodhët një sërë akuzash këtu, më në fillim tha që mund tjetë një skup mediatik, ose pyetja është e tilo për të nxjerrë diçka, por ju jeni deputet, por ish ministri Tahiri u shpall fajtor dhe u arrestua. Keni folur me avokatin tuaj, çfarë mund të ndodhë me ju nesër? Shiko, të gjithë personat politikë që kanë qenë në akuza, përballen me akuza për shpërdorim, për korrupsion, për vjedhje, për përfshirje në krim. Unë akuzohem për denoncim. Pra kjo nuk është akuzë, unë të e ka medalje. Mm-hmm. Pra është një medalje të cilën edhe në gjykatë mund të vendosja, po atë të shkallës pare ka vendosë si një prej certifikatave që
e kam vlerësim që më ka ndodhur nga kjo qeveri, kështu që nuk kam asnjë lloj shqetësimi të këtij lloji dhe nuk kam asnjë lloj meraku. Disa ditë më parë ju u shfaqët në gjykat i shoqëruar nga disa kolegë tuaj, ndoshta si rallë herë e kanë fjalën këtu për kolegët që ju kanë shoqëruar. Keni folur me ta, çfarë ndodh nëse jepet një vendim kundër jush, që jeni fajtor? Pra ata do të vazhdojnë normalisht punën në parlament, në komisione? Kjo është një vendimarrje që do i takoj të po themi nesër, por unë besoj që nuk ka asnjë element, nuk ka asnjë provë, nuk ka çështje penale, njerëz, se nuk ka kallëzim, ka denoncim për të pasur një vendimarrje e cila të mos jetë drejtë. Kështu që nuk besoj që ka gjithçka e stisur. Po pikrisht marrin të mirë që gjithçka stiset, gjithçka politike dhe do ta gjejnë atë provën kundër jush, zoti Sagani. Nga që është gjithçka e stisur deri tani e rrëzon një gjykat, pra unë mendoj që gjyqtarët që janë do kenë integritetin profesional për të marrë një vendimarrje të bazuar mbi provat edhe jo mbi dëshirat politike të njerës apo tjetrës palë. Gjykat apelit nuk është e kapur. Nuk thash këta, ju thash që gjyqtarët të cilët kanë çështjen, shpresoj që të kenë integritetin e dur për të marrë një vendimarrje të bazuar në prova, fakt dhe mbi gjithçka që është në proces gjyqësor dhe jo me dëshirat që mund të kenë funksionarët e lartë Partisë Socialiste, nga kryeministri e gjithë të tjerë më pas. Do insistoj edhe pak te kjo pyetje. Pra, në rastin më të keq shpalleni fajtor, arrestoheni. Çfarë do të bëjnë kolegët tuaj? E them këtë sepse për shkakun nëse në redaksin ton zoti Saljani arrestohet një koleg për një lajm, do të ishte nonsens dhe pa kuptim që ne të vazhdojmë punën normalisht sikur asgjë ka ndodhur. Pra, çfarë besoni ju, çfarë shpresoni, çfarë mendoni se do të bëjnë kolegët tuaj? Unë besoj dhe nuk është çështje shpresa, se unë shpresoj tek shpresoj për gjëra të mëdha, nuk janë këto që janë banalitete që të ketë drejtësi. Në rast të kundër do të ketë vendimarrje që do ta, po themi, do ta bëjmë në DNI dhe do ta vendosim në dispozicion të publikut në momentin që do të ketë një padrejtësi, por unë nuk besoj ende që ka njerëz të cilët mund të tejkalojnë ligjin, mund të tejkalojnë kushtetutën dhe ty në logjikën e një lufte personale për arsye plotësisht politike dhe për të shmangur nga dënimi i ri një familjar të ministrit të brendshëm. Albert Veliu, keni dieni ku ndodhet, e njohur ndryshe si Babalia? Kam pasur njohje më të për shkak se më ka sjell gazetari, kam pasur kontakt me familjarët e tij në momentin kur ka pas kërcënim në momentin që ka nxjerr publikimin dhe më pas pasi është larguar nuk kam pasur asnjë komunikim me të. E gjithë kjo ngjarje ka ndodhur 6 vite më parë që ju jeni përfshirë, zoti Saljani. Do ta ribëni sërish denoncimin ndaj Agron Xhafajt apo jeni penduar? Sot sapo bërë. Do të vazhdoj prapë nesër, ditën e hënë do të depozitojmë kallëzim penal për shpërdorim detyre, për pengim në zbulimin e të vërtetës dhe për korrupsion në kuadër të një grupi të strukturuar kriminal. Ditën e hënë do të depozitoj për krimin e një grupi të strukturuar kriminal që ka penguar të vërtetën dhe ka shpërdoruar detyrën dhe ka bërë korrupsion duke dhënë para, Fatmir Xhafën, Agron Xhafën, Ardi Veliun, Albert Nushin, Andon Markon, Gentian Osmanin dhe Isër Zyrtarin.